Ndërprerja e rreshjeve të shiut ka bërë të mundur ndërhyrjen për rehabilitimin e situatës së krijuar në liçenin e Bovillës. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia i thekson se gjatë këtyre 24 orëve janë angazhuar specialistët e ujësjellës kanalizimeve dhe se tashmë do të nisë furnizimi normal me ujë në zonat ku u shfaqën probleme. Jo vetëm kërkojnë ndjesë për diçka që gjithsesi s'ishte në dorën tonë, por që bëm një vendim të vështirë dhe drejt për ndërprerje furnizimin ato pakort mbrëmjes. Megjithatë, i falenderoj qytetarët për mirëkuptimin. 99% e njerëzve kanë kuptuar eksaktësisht çfarë ka ndodhur dhe na kanë mirëkuptuar. Kështu që sot po rikuperojmë me furnizim edhe ditën e djeshme dhe besoj edhe lagja e fundit e Tiranës që nuk ka pasur furnizim me ujë, sot do ta ketë. Për këtë ai falenderoj punonjësit e UKT-s, të cilët bën të mundur që brenda një periudhe kaq të shkurtër të monitoronin situatën dhe të kthenin në punë impiantin e Bovillës. Kanë bërë një punë heroike gjatë gjithë 24 orëve të fundit. E kuptoj që për shumë qytetarë është vështirë të arsyetojnë se si me kaq shumë prurje nuk kemi ujë në Tiranë. Kjo është shumë e thjeshtë. Në momentin që uji turbullohet dhe sidomos liçeni Bovillës prej rrëkenjve, prej dherave, prej gurve që bien, ka një turbullir të jashtëzakonshme, sigurisht që kjo shkakton menjëherë një ndryshim për keq të cilësisë së ujit. Kryebashkiaku i Tiranës bëri të ditur se mbyllja e Bovillës ishte e pashmangshme për shkak të nivelit të lartë të turbullirës së ujit si pasojë prurjeve të mëdha të shiut. Me rritjen e turbullirave jemi detyruar që të mbyllim impiantin sepse ne nuk mund të çojmë ujë që ka qenë disa herë më keq se sa cilësia që i shkoni në epruvet. Në momentin që ne kemi pasur ujë nga një normë 50 në një normë 13.000 të NTU-s, do të shkaktonim ose një epidemi në Tiranë ose një bllokim total të filtrimit të ujit që do të bënte që çonim në një remont disa ditor, disa javor ndoshta gjithë sistemin e filtrimit në Bovillë. Po ashtu Velia i hodhi poshtë edhe të gjitha keq informimet e bëra gjatë ditës së djeshme, duke theksuar se portat e ujmbledhësit të Bovillës nuk janë hapur për asnjë moment, pasi shkarkimi i ujit nuk ka qenë i nevojshëm për faktin se ende edhe sot niveli i liçenit mbetet shumë poshtë nivelit maksimal të lejueshëm.